Zoti Gumeni, pikë së pari unë duhet ju falenderoj shumë për intervistën që po realizojmë bashkë, është një kënaqësi. Dhe duhet në fakt të ndalem tek dorëheqja juaj nga autoriteti i dosjeve. Në fakt keni kërkuar dorëheqjen që në muajin mars dhe ajo është miratuar nga kuvendi në muajin prill. Zoti Gumeni, pse vjen pikërisht në këtë moment dorëheqja juaj? E di pse e kam të ndërheqen, se popullit cilit unë i besoj mençurinë, edhe kur bën si kur si sheh, se që bëjmë pushtetarët, e di mirë popullit, se e heq me kurris. Ata thonë deri këtu është mjekër, më poshtë bëhet shes pasaj. Dhe unë kur fillon e bëhet shes, nuk rri do të më. Cila ka qenë veprimtaria që është bërë deri më sot në këtë autoritet? Më shumë kemë bërë agitacion. Për të thënë që ne vdesim për të përndjekurit, bëjmë kiametin për të përndjekurit, edhe një, se që mu desh dhe mua, kur pas kam dhe unë ide, thoshte njëri në kote vjetra, njëri të rinjë, njëri në kote vjetra, zunë një që shkrimtar i mirë, i shkreti, po i thanë, ide të partijës nuk i ke vënë në zbatim ti, duhet të bësh autokritik të fortë. Edhe doli Lumadhi me një autokritik që humbi emrin e tij dhe për ata që e lexonin me ëndje midis tyre isha dhe unë që e lexoja, kishte humor ta. Më kish shkuar dhe mua mendje që pas kisha dhe unë ide tha deri aty kisha shkuar tha në shkeljen e vis partisë derziu. Edhe mua se çmu desh tani e bëra si ai jemi artificial për të mos gënjejm veten. Dhe mua s'më pëlqen të gënjehem edhe në pleqëri. Kam fajun se ku vetet e. Unë vajta në këtë institucion me kërkesë ngulmuese të një miku tim që drejton një institucion për të përndjekur, Bilal Kors. Do vesh na përfaqësosh, nuk përfaqësoj dot njerëj unë drejt. Se ti e di, unë jam në zonë blektorale. Ne malet na kanë lënë gjithë, çon po. Unë marr pjesën time, po unë ngroj që unë shim shumë se ç'dua derdhët e tash dhe unë nuk mbaj shumë derdhë me tash. Po jo ti shko atje pa bënë si duash, ndash derdhu, ndash mbledhu, thaj, dhe me një besim timin, që mund të bëhe një gjë më serioze, cila që, baza që më dha këtë besim, më thoshe, a regjistrat themeltarë nuk lëvizin asë në shkollat më të humrat, maleve, se lëviz shteti, lëvizin themelit e godinës, si do prishet revizit e mërtarë, dhe unë thashtë, regjistat janë ati. Pastaj, ata që vinë, po ngulmuan, të mësojnë gjitha, i shpjem deri të regjistri ku janë. Vesh dokumentacioneve plotësusës. Pra shpresën e kështë të regjistri? Të regjistri, po unë kam shpresuar kotë të rjetëm duke se regjistrat janë bërë kaçamak si që janë bërë gjitha dokumentat e tjera. Edhe regjistrat janë bërë si që ka dashur, aji që ka pasë pushtetë. Kjo të mbushmone që nësë nga ka faj një njeri e dy njerës. Ne e mësuar të gjejmë vetën në gjitha kodë. Edhe me mretin, ne dhe kur bënde kri me mretin, i thoshim shqyqyr që kemi ty se do këshim dhejmë. Po thua e dërzi njerë që o mret, të në rrështë sa malet, po kjo është krim, se nuk vritet, Hasan Prishtina. Fjale vjen. Jo, të lumë të pushka i kemi thënë dhe atërë. Të njëtë në këngë kemi kënduar, kemi 106 vjetë shtetë sa është. Po ati kavalli i bje, jemi qënje anti-shtetë. Êshtë pasë si komtare, nuk është pasë si e njerit e dyve. Ashtu ja pse po realizojmë këtë intervjist dhe mendojmë se ka interes edhe për publikun, pasi ky autoritet dha shpresë të kënjerëzit dhe u mendua si kur gjëra do dinin në dritë. Kemi 30 vjetë që bredhin pas shpresës në kocë, po më vjen keqë. Shumë gjëra kanë mbetur vetëm shpresë. Edhe një nga ato është dhe ky. Ne kemi, ose jo të gjithë, se mund të fajsojsh gjithë, po të paktën, një pjesë atyre që drejtojnë institucionet tona, ka një koncept që është vështirë të kuptosh, edhe për punën, edhe për ligjin, edhe për institucionet, edhe për rekrutimet. Ndalim të këto të katër. Autoriteti për
informimi mbi dosjet e sigurimit shtetit. Ka emër të gjatë si shumica e institucioneve tona moderne, që në thelb për justicë do gjë është gjë moderne, se jehonin e kanë Levantine, thot Konicema. Sa doj ta kenë emrin të gjatë të modernizuar, dhe më për të thënë që jemi perëndimor, institucionet tona janë Levantine, të mbusha me Levantine. Dhe keqja është se Levantinët e sotëshëm janë dhe të rinjë të reja, nuk janë më ta pelazikët si puna ime. Pse e them këto? U krijua një autoritet me një parim bazë, parimi është kolegjal. Dhe në vënd të kolegjalit, dolli privat, të zisa mojës. Vullë mbajtësja e autoritetit që në fillim që e morëm dhe si gjithë mirë që që grua, dolli që është e etur për të qënë vetë kati, vetë vali. Dalim e gotës e ti ke ligjin dhe ligjin nuk shkelet, që ose ligjin nuk është aji që dëshëron si drejtuse e talentuar ti. Atëre kërkoja organit ligjës batuus të bëja ato amendime që të vi për shtatë. I thuaj që unë nuk e dua këtë institucion kolegjal, po si e dua personal më, po pse se kështu dua unë. Po sa po a i mbetet kolegjal, i miratuar me këtë mbiemër, nga ata që miratojnë ligjet, ti s'ketë drejt të bësh personal. Sa do mund të kesh më shumë se tjerët, e sa do parat të kesh më shumë se tjerët, nuk shkelet ligji, sepse ke mund më shumë ti dhe para më shumë. Ligji zbatohet ashtu si që është. Dhe këtu... Ka pasu një shkelje ligjore. Në shdo hapë kemi shkelje ligjore. Eshtë viti dytë, po mbaron dhe akoma nuk kemi vajtu të zyrën që në dha qeveria. Sepse vullë mbajtësja institucionit, kjo se flasim troqë. Dhe mua më pëlqenë cenet të i themi zbuluar. Se kur mbulojnë teshat e palara dhe cenet bje mërë të gjithë, nuk bje vetë ma i që i mbulojnë. Në vënd të kolegjalit tash u bë personal. Në vënd që ato që ka para që në dhanë, ti vinim në shërbim të regullimit të zyrave tona, atje ku në dha qeveria, as ka ndërmën të venë dhe tani. Unë uroj të venë, mase e kam pasur unë të keqen edhe, me që që zonë, me strategjit madhe edhe me shikur në njërë nane, me ushtri në palën tjetër, mundet të ketë prishëpun biografia ime që s'kemë vajtur akoma atje. Uroj të venë sa më shpejtë se qeveria i ka dhënë atje dhe s'të ka thënë që me këto fonde të mjaftojnë që të bësh sa gjëra atje. Bënë arkivin, se ne në thelbë jemi arkiv. Po një arkiv ku të gjithë qytetarët e këti vëndi mund të venë të bëjnë një kërkesë, të plotësojnë një formular, të lërë një fotokopje të kartës identitetit, kartës kokës. Edhe të marim përgjigje brënda një afati normal, jo të presin me muaj. Sepse ne do bëjmë qoka, do vimë rrotull Shqipëris përse. Dhe që s'kemi marrë akoma se qëfar kanë arkivat e qarqe. Nga jemi arkiv dhe s'dim që kam arkivat e qarqe. Se dhe kur dalin në qarqe, di përse dalin hyre dele tun për shqiro të keqe që jam i mirë, thonë plejt e maleve. Dalin për thënë që ne do bëjmë kiametin edhe s'bim asgjë. Ne në kanë ngarkuar. Ligjë vëndësi të bëjmë atë punë, të informojmë për ato dosje që kanë mbetur. Ne kemi konceptet të strapadhosura për ligjin. Pse i them strapadhosura? Se ligjin nuk shkelet. Do të shkelesh ligjin me normalin atëre. Po kur thua që jam drejtu si një institucioni me emër të madh autoritet, pa autoritet, që merret me qoka. Atëre duhet të kesh koncept të sakt për ligjin. Jo të thua që shteti ka ligjë, sa herë hap gojin, e duke shkelu ligjë dhe shtetë. Jo të thua që do konkurojnë në bazë të ligjeve të shtetit, dhe një heri merë me dapin, një heri merë me sjapin, si të duashti.
Ligji në thot tekstualisht që rekrutimet në këtë institucion bëhen në bazë nevojave të institucionit dhe të miratimit të ligjit vendësit që të ka krijuar si institucion, po me atë mundësi që kanë financat tonë dhe bëhen me konkurim në bazë të legjislacionit të punës. Ska nevoj të marrë shqanta ti të bredhës të për institucion e kur kemi iqë që të thonë që bëje si të duash ti se këtu jemi ne, që do të gjojtë? E di shtë të thotë kjo, që ta shkeni ligjin ata që në kanë kryuar ne. Zotit Kumene, dhe ju jeni bërë pjesë të shkeljes e ligjin? Jo, unë ato që kam në dorë, fjallën e kam thonë që në fillim, po kush të digjon? A nuk ka pasur një frym bashkëpunimi? Jo, s'ka, disa... po thashë, nga kolegjal u këthuje personal, dhe kur këthuje personal, s'ke e shbën, pasë se unë fjallën kam, s'kom të vullë mbajtë që e ka të gjitha. Dhe e bukra është se këto cene të këti institucion që në hapat e parë, unë i kam bërë të njohura, jo për të dalë me i mënqërë tjerë, nësë atje, kë janë një dydjem të mënqërë të aftë, unë se marvesh sepse i lënë si mbush e topi atje në vënd që t'i vënd drejtojnë institucionin që i lindo për e tyrë. Njëri kam... Ka mendojnë në antarë të këti autoriteti njësoj si ju? Tani po të mendonim gjithë njësoj do ishim prodhime të Uzinës Dinamo, po më vjen mirë që nuk jam njësoj me të tjerët. Në themel, për shëndoshë institucionin, unë kam parë që edhe tret tjerë të pak të në veçmeje, mendojnë që institucionit duhet vënë më në binarë se qështë. Po tani... Dhe të gëminë, më duke një ishgënyër nga eksperienca që keni përjetuar, jeni penduar që keni marë pjesë? Po, në i pendim të mathë nuk kam bërë, se sa rritë atë bëjë dëmë e unë, se dëmë i mi mathë që do bëja unë është të zbatonim ligjin. Ligjin nuk u zbatua, se ishtë duhet kështu që s'kam se pendoja ma shumë. Se... E kanë dashë vetë ata që e krijuan që ligjit më zbatoj. Që ndryshimi ka në ditët e sotme me ato që ka keni përjetuar ju në... Duket sikur është të njëta frymë? Fryma nuk ka ndryshuar. Ne shtërmërojmë ligjin për të ndihmuar mikun, për të ndihmuar kushërin, për të ndihmuar nipin, për të ndihmuar ato që njohim. Nuk shtërmërohet ligji për këtë. Ai që shkel ligjin do përgjigjet sipas ligjit. Kush nuk e ka shkelur ligjin këtu nga pushtetarët tanë dhe është përgjigjur, nuk më thua? Jo për të kthyer pyetjen me pyetjen. Po ne flasim për pandeshkushmëri dhe gjysma asaj që është punësuar në politik nga partia punës tek ne. Pikrisht për të ruajtur pandeshkushmërinë, kthehen në fajkoj. Jepu thelën e tyre, kur të duash janë pëlluma të bardhë. Kështë kjo fryma për më të ruajtur. Shteti është gjithë serioze. Shteti fillon nga zbatimi ligjit. Shteti fillon nga koncepti punës. Ne zëmrohemi pse na kërkojnë të paguajmë ujin, të paguajmë dritën. Pse, se një toslum ka thënë që bëni shtë doni vetëm lini mua të bëjshë të duha në pushtet. Edhe këtë e kjojnë periud parajse. Po thamë që duhet të vjemi në resht në radhë, e të mos mërzitemi, kur ka radhë gjatë në dashë në ambulancën, në dashë në forën, në dashë, nuk pranojmë radhën. Pse, po unë e njohë ato që është në qeveri, pse do rritë presëm për ty që se një, do vete i pari. Që këtu fillon shkelja ligjit. Dhe kjo frymë është dhe tek autoritet. Edhe ata dy djem thash që mund të përpiqen. Shkam gjë me asnjë prej tyre, unë pak me punoj si teknik janë edhe. Po ka hyr hashomi dhe tek punoj si teknik. Se dhe ata torturohen, si do jetë mbajtë si vullës me humor sot. Po së është institucionej. As koncept pune, as koncept ligji, as koncept institucioni, as koncept rekrutimi pra të drejtë institucion. Se të thot ligji kështu dhe ti bëndryshe. Dhe varë fletushka atje që unë përbëj kja metin për të qënë në kryet e liberaleve, ku dhe unë që do bëhet konkursit dhe konkurimi bëhet tek, si shdua unë. Po duen dy për të zgjedhu, se po pati një, nuk është zgjedhja jo përsa. Dheri aty e rrim puna, që duhet në mbushin mundjen që është zjedhja me e mirë, kjo se e kam bërru, po pritë, duhet edhe ti ta bërë zjedhja. Duhet dy veta, që të thuash, kjo se kjo,
ka ca cilësi më të mira se ky tjetri. Ku e di ti që ky është më i miri për atë vend? Kur s'ke tjetër? Unë kam një koncept për punën që kur e marr përsi për një gjë, do bëj më të mirë. Dhe kur shoh që koncepti i drejtuesit të institucionit, pavarësisht se kush është, koncepti që drejton, se nuk është faji i asaj. Faji kanë ata që caktojnë drejtuesit tim. Se nuk mund të marrësh parat nga qeveria dhe urdhrat nga opozita. Kush, opozita është vlerë kombëtare, kush të thatë mos shkosh në opozitë? Po rri në një vend. Qishke, po ka një qëndrim që ta imponon dhe digniteti ytë dhe ligjit dhe gjithë. Të ka caktuar qeveria, përfajson qeverin atëre. Atëre mos dilë të thuash dhe me të huaj që në qeveri kemi biti atyre, se nuk ata hanë më mirë se tjerë, do kishim bije. Shka, që të i do pa binat gjithë jetë, po do kishin atë bije, i kanë arsimuar në vëndet më të mira. Së shta jo e keqja është kur bëjnë keqë vëndit, kur i dalin kryqë për parimit të vëndit, nuk është e keqja se është i biri filanit e i filanës. Së që kishin të keqja ata të parët, këtë kishin të keqja ata. Që thoshin ti e i biri filanit, ti ke kushëri këtë, ti ke gjysh alipashën, edhe s'do marrë shpjesë gjukundi, do rrishë. Edhe në ardhë do punosh më vete se në smurë këta tjerë që i kemi të shëndosh. E merë vese që bëhet në një, thonë tjetërit, pse kushëri ju t'i parë, pse vlaj ju t'ka bërë, po vlaj mund vras dunjan, ashtu i bajti, kusur ka mund, më kujtojt një herë, unë jam i lashtë, pati një farin shqetsimi në publikun britanik, për ishë sekretarin e partë Partisë Komuniste Britanike, në kohët e tyre më të mirë ata që mirin miliona nga Bashkimi Sovjetik, dy deputet dërgonin në Parlamentin Britanik. Si bën tre kur ata, dy dërgonin. Po mira në i Britanit më dhe tani, që është për andori i botërore. Dy dhe të venë punë e madhe se në duhet dhe a i model. Dhe dolli a i që e kishtë ndjeku. Torin i pali hekura nga xhepi, televizion britanik. Kam dëgjuar tha që ka shqetësime për këtë që mos ka dëmtuar Britaninë, tha, ish sekretari par i Partisë Komuniste Britanike. Sa po të shkelte një ligj britanik, këto hekura i kishtë në duar, tha, e kam ndjekur unë, gjithë kohë. Nuk ka shkelur asë një ligja i. Po është e drejtë e ti, dhe të komunista, që të kështë. Kush jetë i që e cakton, kush do jetë a i tjetër? A është kjo demokracia? Tani ne themi edhe demokracinë e fituam, ne fituam faqen e zezë dhe demokracinë në adhan të tjerë, dhe gjërat e dhurura këthehen në palaçëllëqe si kjo demokracia jo në më gjërë. Po hajde e lëmat, fituam vetëme. Dhe me bukura e se komunizmin tek ne e mundën komunistët. Të bëjnë dhe për të qeshur me dhe mbalë të fundit të anisë. Nuk të bëri njëri me pahirë komunisë. Do të bëjnë një 2-3 kërkesa dhe duhet të kishe një 2-3 mështetje që të futin në partijat, kur qenë pushtet. Shkishe nevoj shumë. Shtu që nuk është se ne në ka dëmtuar një izma po tjetra. Ne gjitha izma të bëjmë ka qamak vetë. A me ndoni se do hape ndë njerë dosjet? Po dosjet janë përdoru për të ardhën pushtet dhe për të ruajtër pushtetin. Dhe sa tjetë kjo frymë që ka lënë ai trashëgimtari diktaturës, Ramiz Alia. Dhe sa tjetë në fuqi marveshja ati me të bijat e partisë punës, është e vështirë. Edhe vetë brënda radhëve të tyre, kur rëpiqet në njeri të flasë si i djapë, e grinë, si qënë të skimezë, qënë të skime sa e cënë mirë kështu nuk të ngasin, dhe me këtë shkau këma të bëjnë copa, se thonë ngordhi këj. Edhe ne, edhe në grupimet kryesore, kemi inxinjeri politike ne, po ato të dy grupime, frontin demokratik dhe organizatat bazë që kryuan pluramizizmi, se nësë kemi pluralizm, kemi dy pale ramizist që thonë kryuan pluralizm. Kam pluralizm. Ke vëre në i dalimi distyre dhe kur mbajnë fjalimi? Shiko palavramendin, se që bërë, turpi botës, jo vetëmi Shqipërisë. Po zbëtë se zdinët. Po duke dhe shtrategia,
ky vend mos ngrit kokë, se po ngriti kokë, do kujtohet edhe çka ndodhur 50 vjet. Dhe një nga arsyet sepse nuk përdoren dot më dosjet për smbare, për të qartësuar se ç'na gjeti, është se dosjet janë një nga armët kryesore të komunistëve të bërë demokratë brenda NATO-s. Këtë dëgjuar një socialisti që thotë pseudonime në Pallavramento asnjëherë. Këta tjerët që kanë zënë vendin e Varrezave dhe djatës këta, të gri në pseudonime, edhe vetë kanë nga dy pseudonime, nga tre. Nuk e se duke gënjyer ngocë dhe. Aty nuk është, gjatë kësaj periudhe dy vjeçare nuk është hapur asnjë nga dosjet dhe nuk mendoni se ka përtuar. Ky institucion duhet të mbyllet? Po që se ja kanë dhënë dhuratë, mësaj që mba vullën, mblet t'ja lënë t'a majlë shtëpi, se kështu si qështë a isë është institucion shtetëror. Për mua. Kështu si qështë, që ka dy vjetë asë të zyra nuk ka vajtu, atje ku i thanë, që këto e në zyra të tua. Kësa marvesh përse e mbajnë pasaj. Si që mbajmë ose bëhenë, do mbajmë dhe këto që mba ose bëheja me tjere, se ne duhet themi ose bëhes që ne i kryuan gjitha ato që në thatë ju, edhe bëjmë ca fantosh që nuk i hynë drejqit në punë. Për nesë na hynë asetë ose bëheja më. A ke detyrë që të sigurosh zgjedhjet? A ke detyrë që në këtë vëndë, se ti ose bëheja është organi i sigurisë së Evropës? Siguri Evropë ka këtu. Kur ngrihet tjetri, ti e zë duke vjedhur, ai thot, po më ngave mua, destabilizohet jo vetëm Shqipëria, po Ballkani, Evropa dhe bota, thot. Se shë thot, ai e zure duke vjedhur. Dhe ose bëja, thot, e takova unë atë, thot. Është qetësuar, ca, thot, nuk është i mërzitur. Këto janë institucione ala ose bëja. Ose për ne edhe për ose bëhen zjedhin kështu vullë mbajtës të tjilë. Do bëhet regulloria si pas ligjit, ta zëmë në këte institucion. Dhe presionet në të mëdha vini nga ose bëja, miratoni regulloren. Se ose bëja kishë marë në telefon dhe ca nga këta kalpa këtë tanë, edhe këta, mos në nëzirin të lashe, miratoni, po si miratoni se regullori, ma. Kjo regullore duhet bazohet në ligjit, dhe ligjit është për një institucion kolegjal. Regulloria heqë kolegialitetit, si të miratojmë? Mua nuk më thoshin se unë isha jashtë dallakëve, dhe më thënë ishti marraj, s'kemi që themi. Po më thoshin këtyre tjerëve. Telefon, shpejt, miratojmë. Si, që do atë institucion? Keni pasur presion? Jo, më unë jo, nuk e them do të atë, se në bolë kam thonë. S'kam pëse të nxjerë nga gishti kokë. Nuk u pëlqejnë gjërat që janë të stisura. Mund të kemë cenin që themë më shumë të vërteta se ç'duan thënë. Në televizion është tjetër gjë, se në televizion njeriu edhe mbahet nga njëherë, po kur s'ke qëruan, përse të mos i thuash? Dhe cila është dobija, dhe thuash, ti grive plot. Po mbase kur të kryoj një institucion tjetër, mos bëjnë më këto proçka. Kur të mbushet mendja atyre që krijojnë edhe ligjet dhe institucionet, ti krijoj institucionet duke kontroluar se kujt ja lënë dorë. Nuk është mëse më vjen keq mua sepse prishën ca para të shtetit, se ky shtet nuk ekziston. Ne kemi pushtet, s'kemi shtet. Kushdo që përpiqet, qoftë dhe kryeministri i vendit, të bëj shteti ka të gjithë në kokë. Kemi psikologi anti-shtet të kalitur që në kohë të baba sultanit e derit e këta babalarë të rinjë që e nisën me qorapet grisura të palara dhe tani thonë do bëj ca regullime të sulupit thotë se si kur më ka hije të fry këto të sipërmet e të ullë të poshtë. Edhe delen ba 2 orë fjalim për të varfrit. Tjetëri krihet për të fshirë thinjat me krehërë që kanë boj vetë në vënd të atyre. Dhe pastaj pasi delën pasyur vishet mirë me Armani, delë atje thot, këta kundështarët e mi janë shumë të poshtër të se kanë ngrën bukën e fukarejnë. Po ti kuj gjetën? Shë i zunë nga vitë atje kuj qenë, në përpunë në kotë skoti edhe i thanë, një ditë të bukur, partia ka besim të kju,
ju do ta shpini komunizmin dhe 50 vjet të tjera, po pa e lëvduar si që kemi bërë ne, se ne ishim më budalën që ju, ju vetëm do ta shani. E zdo më nuk do mbeteni brënda teritorit me komunistët tanë, po do t'i hyni komunizmin në gjithë botë, nga Moska deri dhe Marks. Faleminderit shumë. Faleminderit për te, gjithë mirë. Të urojmë që ai institucion të shërohet në qofë se duan të shërohet. Gjithë mirë.